Përshëndetje gjithëve, lus Zotin që t'jeni sa më mirë. Atëherë, siç e dini, unë kam qenë ndër të parat ato që kam nxjerrë që para 2 vitesh e gjys problemin që shkaktojnë efektet anësore, që shkaktojnë produktet La Roche-Posay e të tjera e të tjera. Por ajo që ka më rëndësi, domethënë, sepse këto gjëra janë ezauruar tani më, dhe ju e keni parë në faqen time, por që ajo që më bën më shumë përshtypje është goca Olt 3, që është një yll i bukur, domethënë, dhe që ka përdorur La Roche-Posay, ka ndarë në komentet e tjera si për veten e saj dhe për shoqen e saj se çfarë efekte që janë anësore i kanë dhënë në ato produkte, por ajo që më habit jashtëzakonisht shumë është pjesa që thotë: "Shumë faleminderit për një përgjigje që i kam kthyer, a duhet me nis retinal ose retinol në moshë 24 vjeç? Po nis të shoh linja shumë të holla anash syrit kur qesh." Do më thënë, të mendosh, 24 vjeçe, dhe nuk është e vetmja goca, por thjesht duke qenë kaq e bukur, prandaj unë e mora edhe për ta bërë video këtu. Arrin, do më thënë, 24 vjeçe të kenë linja dhe rrudha poshtë syve, është çmenduri, domethënë, nuk e di, sepse aq shumë sa po ju ofrohen produkte kimikate, si ja siç i doli nami tani La Roche, jo nami, po siç i doli vërtet La Roche, po si ashtu do t'i dali dhe të gjitha produkteve të cilat unë më përpara i kam demaskuar, por që të arrish, do më thënë, 24 vjeçe të kesh rrudha në kulmin e kulmit të rinis, është, apo linja, është çmenduria më e madhe. Andaj ju këshilloj të gjithave, si kësaj ylli të bukur që kam këtu, si kujto tjetër në këtë moshë, nga 20, hiqeni nga truri, do me thënë, kur ju thënë këto përqindësat apo këto, si thot, influencerat pseudo, që paguen, do me thënë, me përqindje për secilin reklam që bëjnë, që duhet të fillosh produkte që në moshë 20 vjeçe, produkte në antirrudh që në moshë 20 vjeçe apo këtë gjë ose që. Absolutisht jo, nuk është parë, nuk është dëgjuar në asnjë vend të botës ky budallik. Duhet keni parasysh, mos përdorni, mos dëgjoni, mos përdorni gjithçka çka dëgjoni, hiqeni nga mendja këtë gjë, ju lutem shumë, dhe sepse po e bëni veten që në këtë mënyrë, do me thënë, lëkura juaj mos ketë nevojë për trajtim, sepse s'ka nevojë për trajtim lëkura juaj, ka nevojë thjesht për ushqim. Dhe ushqimet janë ushqimi që konsumoni, që është shumë e rëndësishme, po ashtu dhe produktet që janë 100% natyrale dhe që e ushqejnë lëkurën tuaj në mënyrë që të parandalojnë gjithmonë, të parandalojnë linjat apo kur keni probleme me aknet, të heqin, t'ju eliminojnë aknet dhe shenjat pa ju lënë absolutisht asnjë efekt anësor. Dhe detyrimisht, domethënë, duke mos u përsëritur më. Kjo është ajo që doja t'ju thoja, sepse 24 vjeçe, apo kam pasur edhe goca të tjera 20 vjeçe që janë krijuar linja poshtë syve apo këtu tek pjesa këtu e buzëve apo këto të mimikës, do më thënë, e tjera e tjera, që është çmenduri totale. Andaj përdorni vetëm produkte bimore. Shikoni në faqe edhe më thoni, sepse BioBayani është trend, është trend, është brand, sorry, është brand tani më që shitet në të gjithë botën dhe që nuk le absolutisht asnjë efekt anësor, përkundrazi. Dhe si 34 vjeçe që po shkoj, fal Zotit, edhe pse kam pasur dhimbje të jashtëzakonshme, domethënë shpirtërore. Okej, kjo mund të jenë nxjerr pak nga të qara, por nëse problem tjetër ky, por që rrudha kursesi. Ju përshëndes të gjithëve, Zoti ju begatoftë dhe Olt zemër, faleminderit shumë që më dhe lejen që komentit tënd t'i përgjigjem me video.